Do të shojmë tani çfarë po ndodh me kursin e këmbimit dhe me tregjet financiare. Lidion, si është kjo e martë? Jenida, dita e sotme, ashtu si kurse dita e djeshme, por edhe java e kaluar është karakterizuar përgjithsisht nga një qetësi, duket se moneda europiane ka gjetur një stabilitet në intervalin nga 103.5 deri në 104.5 lek nëse marim të dyja çmimet, si në blerje, ashtu edhe në shitje, në raport me lekun në tregun e brendshëm valutor. Kjo qëndrueshmëri e euros vjen edhe për shkak të qëndrueshmërisë në tregjet ndërkombëtare të monedës europiane, ndërsa një forcim i lehtë i dollarit amerikan është efektuar edhe në tregun e brëndëshëm në këmbimin e dolarit me lekun, sepse ecuria e dolarit me lekun në tregun e brëndëshëm përcaktohet nga ecuria e euros dhe dolarit në tregje ndërkombëtare. Për këtë arsye, moneda i gjelbër të shtritur lehtë për gjatë ditëve të fundit në raport me monedën tonë. Do të shohim fillimisht ecurinë e tregut brëndëshëm valutor sipas Iliria 98 dhe më pas do të shohim edhe ecurinë e tregjeve ndërkombëtare dhe arsyet që kanë ndikuar në mëngjesin e sotëm. Dollari amerikan ka rënë lehtë në raport me lekun duke e dhëmë fund paktën 4 ditëve me radhë në rritje modeste si pasojë forcimit monedës gjelbërt në tregje ndërkombëtare, por sot vjet re një forcim i lehtë i euros përballë dollarit dhe përjedhoi moneda gjelbërt ka rënë në raport me lekun në tregun e brendshëm. Dollari blihet me 94.7 dhe shitet me 95.6 lek sipas Iliria 98, ndërsa euro është e pandryshuar në blerje, kuotohet në 103.5 ndërsa në shitje në 104.1 lek. Në këtë mënyrë vjet re një ngushtim më tejshëm i marzhit tregtimit ose diferencës mes çmimit të blerjes dhe çmimit të shitjes që është në 0.6 lek dhe kjo tregon një stabilitet në tregun monetar, ndërsa kur ka panik, kur investorët janë tepër aktiv, ky marzh i tregtimit është shumë më i lartë, zakonisht është në rreth 1.3 apo 1.4 lek. Ndërsa franga zvicrane blihet me 109 dhe shitet me 110 lek, e pandryshuar si në blerje ashtu edhe në shitje krahasuar me ditën e djeshme, ndërsa paundi britanik është rritur lek blihet me 120.4 dhe shitet me 121.5 lek. Në ecurin e dollarit kanadez, kjo monedh është në rënje të lek, blihet me 70.1 dhe shitet me 71.3 lek. Dollari australian blihet me 61.8 dhe shitet me 62.8 lek, ndërsa në ecurin e jenit japonez, qëndrueshmëria vjon në tregun e brendshëm pavarësisht se në tregje ndërkombëtare jeni japonez është dobësuar përballë dollarit, por edhe në raport me euron, sepse banka e Japonisë mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit, një vendim i pritshëm gjerësisht nga investitorët për shkak të tërmetit që goditin natën e vitit të ri Japoninë dhe dëshmë nevojitet një financim i lirë për të rimu këmbur nga dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Në tregun e brendshëm jeni blihet me 0.6 dhe shitet me 0.64 lek. Lira turke gjithashtu është e pandryshuar, blihet me 2.94 dhe shitet me 3.29 lek, ndërsa në ecurinë e denarit maqedonas kemi të bëjmë me një tendencë në rënje të lek, denari blihet me 1.63 dhe shitet me 1.68 lek, ndërsa në ecurinë e rublës ruse sërish vjen qëndrueshmëria, kjo monedë blihet me 0.81 dhe shitet me 1.01 lek dhe në ecurinë e juanit kinez vjet re një rritje lehtë si në blerje ashtu edhe në shitje për shkak të forcimit të juanit në tregje ndërkombëtare përballë dollarit, për shkak të raportimit të Bloomberg se qeveria kineze po harton një paketë në mbështetje të tregjeve financiare të cilët kanë rënë ndjeshëm përgjatë javëve të fundit. Juani kinez blihet me 11.9 dhe shitet me 13.23 lek në mëngjesin e sotëm sipas Iliria 98.